Mëngjes të gjithëve, mirë se vini në këtë hapësirë të parë informative me mua si Klajda Shorja. Një 75 vjeçare që jetonte e vetme në një banesë në Durrës ka ndruar jetë pasi një zjarr i fuqishëm ka përfshirë banesën e saj në lagjën 9. Mësohet se 75 vjeçaria jetonte e vetme dhe dyshohet se flaka ka rënë për shkak të një cigareje të harruar ndezur. Shkojmë më tepër me gazetarin Mark Brunga. Mark, mirëmëngjes. Çfarë mësohet se ka ndodhur në këtë ngjarje të rëndë? Mirëmëngjesi. Në orët e para të mëngjesit u mësua se një moshuar kishte humbur jetën nga rënja një zjarri të papritur në banesën ku ajo ishte e vetmuar dhe flakat kishin dalë jashtë kontrollit. Ndërkohë nga koha që komshit kanë marrë vesh rënjën e zjarrit, njoftimin e zjarr fiksët në dhomën e të moshuarës, e cila humbi jetën, viktima, ishte krijuar një sasi e madhe tymi dhe gazi karbonik që e ka si fiksuar atë. Në kohën që kanë arritur zjarr fiksët, ajo kishte humbur jetën dhe nuk kishte më asnjë shpresë për mbijetesë. Janë shuar zjarri, është derdhë tashi ku foma e saj ndodhet në morg. Dihet që kjo e moshuar jetonte e vetmuar dhe kishte 2 vajza në emigracion. Dhe që për shkak të bllokimit nga koronavirusi kishte edhe kohë pa komunikuar me vajzat e veta. Ndërkohë, pak më vonë, një ngjarje e rëndë u mësua se ka ndodhur në lagjen numër 1 të qytetit të Durrësit, në rajonin Bregdetar, ku fillon sheshi Taulanti, ose në zonën e vjetër ku ndihfesh hoteli Volga. Në trotuarin pranë kësaj ndërtese, ish hotelin Volga, është gjendur kufoma e një të riut, rreth moshës 20-25 vjeçare, pasi nuk ka pasur asnjë dokument me vete, për të identifikuar dhe për të përcaktuar moshën realisht, pra ne fillimisht pati dhe disa diskordanca në moshën jo 20 jo 30 vjeçar, nisur edhe nga ngjyra e zeshket e fytyrës së tij. Policia më vonë ka arritur në konkluzionin që ky ishte një sirian dhe në njoftimin e saj e përcakton si një sirian i moshës 20 vjeçare. Rreth ngjarje, policia është treguar evazive njoftimin që ka bërë, nuk jep shumë detaje, por realisht tu ekzistojnë disa pista. Pista e parë mund të jetë një eliminim mes grupeve sirianëve që shëtisin nëpër qytetin e Durrësit dhe Lypin. Mendohet që nisur nga pozicioni ku u gjend kufoma e viktimës siriane, mund të jetë vrarë diku tjetër dhe është transportuar në atë vend. Këtu nisur sepse do nisur nga fotoja që kemi dërguar në redaksi. Këpuca është me një këpucë në këmbë, një këpucë ka shumë më tepër larg, ndërsa në këtë dhënat janë se ka shumë dërmishje në pjesën e tij të gjoksit. Realisht në krahun e zbuluar, të gjakosur, ka dhe vija thike. Domethënë ka ndodhur një përplasje përpara, kjo eliminon edhe pjesën e hedhur që mund të jetë goditur nga një makinë dhe ka rënë në atë pozicion. Pistën e makinës e rrezon edhe fakti që ajo gjendur afërsisht një rrugë të ngushtë që është dhe një kthes, e cila është bërë qëllimisht për të ndaluar shpejtësinë makinat kur kalojnë në atë zonë. Pra, një makinë me shpejtësi të ngadalë, dhe po ta kishte goditur, nuk do ta kishte hudhur në atë pozicion. Pastaj në pjesën e zbuluar të barkut të viktimës është një goditje me shenja të forta, një njollë e zezë që nuk mund ta lindte makina vetëm në atë sektor. Pra, nëse ka patur një sherrë mes grupeve, ka ndodhur një rrafje paraprakisht, ndoshta goditje me mjete të forta dhe më pas se ka transportuar dhe lënë aty në atë vend, ose duke qenë se janë shumë grupe të ndryshme të ardhura nga lindja, mundet në pozicioni që është lënë qëllimisht, mundet që mund të jetë dërguar një mesazh i kriptuar ndonjë grupimi tjetër të emigracionit që vjen nga zonat e lindjes dhe ju dihet që ka shumë problematika të ndryshme. Dihet që në Durrës janë edhe disa grupe të tjera që realisht jetojnë me të lypur, mirë po kanë marrë edhe banesa me qera në pallatet caktuara, ke 50 euro që 50.000 lekë i vjetër, por që kanë jetuar rregullisht me të lypur. Pra nuk di se kush janë këto njerëz sepse janë jashtë kontrollit. E dyta, duhet të mendojmë se në Shkodër është mbytur para një jave një maroken. Në Durrës një javë më vonë vdes një sirian. Mund të ketë dhe ndonjë pikë takimi të largët me grupime të ndryshme që kanë nga zonat afrikane dhe të lindjes së mesme dhe që tashmë janë të strehuar në Shqipëri, por që kanë dhe problematika të ndryshme që mund të kenë përfunduar në këto lloj konflikte ose eliminime të brendshme të grupazheve. E qartë, Mark, të falenderoj për këto informacione që përsolle drejt për së drejti në këtë hapësirë të parë informative.
Mirë, shkojmë të tjera zhvillime. Një 88 vjeçare ndërroi jetë mbrëmjen e djeshme në spitalin infektiv. Angela Celibashi në një lidhje live na informon. Angela, mirëmëngjes, atëherë si është ky rast? Ka rezultuar me pozitiv pra me koronavirus 88 vjeçaria? Mirëmëngjes, Klajda. Në fakt, siç e thatë edhe ju, personi në fjalë ka rezultuar pozitiv me COVID-19 disa ditë më parë dhe ka qenë i shtruar në spitalin infektiv, ku fatkeqësisht ditën e djeshme ka ndëruar jetë. Ministria e Shëndetësisë njoftoi se pavarësisht se kishte rezultuar pozitiv me COVID-19, ai kishte edhe disa sëmundje të tjera shoqëruese. Mësohet në fakt se shkak i vdekjes së tij ka qenë një arrest kardiak për shkak të insuficiencës kardiorespiratore, ndërsa Ministria e Shëndetësisë gjithashtu njofton se ka patur edhe sëmundje të tjera shoqëruese, çka sipas saj edhe specialistëve apo ekspertëve në spitalin infektiv kanë qenë shkak i vdekjes së 88 vjeçarit dhe jo si pasojë e COVID-19. Sa i përket virusit, ai nuk ka patur simptoma pavarësisht se ka rezultuar pozitiv me këtë virus. Gjithashtu kujtojmë se ditën e djeshme Ministria e Shëndetësisë njoftoi se një 76 vjeçare ka ndëruar jetë po në spitalin infektiv pasi kishte rezultuar pozitive me COVID-19, por njofton dhe saktëson se shkak i vdekjes së saj nuk është virusi, por janë sëmundjet e tjera shoqëruese. 76 vjeçaria vuante nga tumori i pankreasit, çka ka shkaktuar edhe vdekjen e saj, por gjithashtu edhe si në rastin e viktimës 88 vjeçarit, edhe 76 vjeçaria ka patur sëmundje të tjera shoqëruese, çka kanë shkaktuar në fakt edhe vdekjen e saj. Ka patur edhe raste të tjera të cilat pavarësisht se kanë qenë të diagnostikuar dhe kanë rezultuar pozitiv me COVID-19, Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se shkak nuk ka qenë COVID-19, por kanë qenë sëmundjet e tjera shoqëruese. Gjithashtu brenda javës që po lëm në fakt kishte edhe raste të tjera të humbjes së jetës, ku kishte një person i shtruar në spitalin Shefqet Ndroqi, i cili ka humbur jetën dhe pas vdekjes në fakt Ministria e Shëndetësisë por edhe ekspertët njoftojnë se ka rezultuar pozitiv dhe ka dalë se ka qenë me koronavirus. Megjithatë, është ende duke punuar dhe duke studiuar rastin konkret për të parë nëse shkak i vdekjes së personit në fjalë ka qenë koronavirusi apo ka qenë një sëmundje tjetër shoqëruese me të cilat viktima fatkeqësisht ka vuajtur prej kohësh. Pra si të thuash, raste të tilla të cilat pavarësisht se kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 dhe nuk kanë vdekur prej kësaj sëmundje, kanë qenë të shumta apo të konsiderueshme në vendin tonë. Ndërsa sa i përket në fakt spitalit infektiv ku unë aktualisht ndodhem, mund të them se pas rasteve të cilat kanë rezultuar pozitiv në spitalin e sëmundjeve të brendshme në QSUT apo edhe në qendrat shëndetësore në kryeqytet, tashmë hyrja e personelit mjekësor apo edhe personave të tjerë të autorizuar në ambientet e spitalit COVID-1, pra në spitalin infektiv, nuk lejohet që të futen pa u bërë më parë matja e temperaturës nga një person i cili qëndron pikërisht në hyrje të rrethimit të zonës të karantinës, bën matjen e temperaturës për personat të cilët kërkojnë të futen dhe janë të autorizuar të futen në këto ambiente, dhe në rast se rezulton se temperatura është mbi 37 gradë Celsius, atëherë nuk lejohet që të futen në këto ambiente për shkak të rrezikut të përhapjes së COVID-19-s. E qartë, Angela, të falenderoj për këto informacione që përcollet drejt për së drejtja. Shkojmë me të tjera zhvillime. Kosova ka vendosur karantinim të detyruar për të gjithë ata që do të futen në territor përfshirë dhe kufirin shqiptar, madje kusht u vendos dhe dezinfektimi detyruar për kamionët, shka u konsiderua veprimi çuditshëm prej kryeministrit Rama. Mbylljen e kufive vendosën ta mbajë dhe Greqia dhe Maqedonia, duke vendosur kështu të mos bëjnë asnjë tolerim. Tensionet mes kryeministrave shqiptare Edi Rama dhe Albin Kurti kanë sjellë efekte edhe në hapjen e kufive pas kalimit të emergjencës COVID-19. Vendimit të Shqipërisë për lejimin e lëvizjes në Morin, Kosova ju përgjigj me tarifa dhe kontrole në Vërnicë. Për qytetarët është vendosur kusht tamponi i 4 ditëve të fundit ose karantinim 7 ditor, ndërsa biznesit dezinfektimi detyruar. I bëhet matja temperaturës, i mirën dhonat personale edhe numri telefonit edhe mund me kalu. Kjo procedurë i gjeti të papërgatitur udhëtarët nga Shqipëria që nuk kishin marrë më parë informacion dhe pas disa orësh në kufi, një pjesë u kthye pas. Më lehtë kalohet Izrael-Palestinë se sa Shqipëri-Kosovë. Ndërsa transportuesit bëjnë me dije se u detyruan të paguajnë 22 euro për dezinfektim.
Pandemia para që 3 muaj si kemi dezinfektuar kamionat, sot kanë dalë në rrugë me dezinfektuar 22 euro. Jo, absolut nuk kem kurfar mjaftimi. Shqipëria hapi kufit, por Italia, Maqedonia e Veriut dhe Greqia nuk e kanë ndryshuar regjimin. Drejt këtyre dy vendeve dalin vetëm rezidentët ose ata që kanë leje. Falimenis hojlavi një jetim sa më ras gregu, është gjësia. Malizi ishte i vetmi që hapi kufit duke shtuar kontrollet. Shojmë ma tepër për punë. Ishit mbetur blokuar Malzia, po vini... Po, blokone, Prej sa kosh? 3 muaj e diçka blokone. Në përgjigje të kufizimeve të fqinjve, kryeministri Edi Rama shprehet se kjo tregon që Shqipëria është ndër shtetet e para që hap kufit, por shton se këtë reagim nuk e ka për bllokimin e çuditshëm të mauneve drejt Kosovës. Menjëherë pas këtij reagimi, edhe Prishtina vendosi heqjen e detyrimit për dezinfektim. Pas vendimit të qeverisë Kurti për të mos pranuar kamionët nga Shqipëria pa u dezinfektuar, reagoi presidenti i Kosovës Hashim Thaçi. Përmes një postimi në Facebook, Thaçi thekson se Kurti ka hapur kufit me Serbinë për të hyrë kushdo pas një procedurë ndërsa krejt e kundërta ndodhi me Shqipërinë. Po ashtu Thaçi pohon se Kurti padrejtësisht dhe kundërligjshëm sot ka urdhëruar policinë që gjithë qytetarët e Shqipërisë që hyjnë në territorin e Kosovës përpos vonesave procedurale të dërgohen 7 ditë në karantinë për të pritur testimin për COVID-19. Thaçi e quan këtë absurditet. Dështimi i afatit për ndryshimet në kodin zgjedhor ka vënë në lëvizje intensive. Diplomatët, ambasadori amerikane, AIBS dhe i Britanisë kanë marrë pjesë në tryezën e aleatëve të Partisë Demokratike, ku janë diskutuar pikat ku është gjetur konsensusi me mazhorancën dhe ato ku nuk ka dakordësi. Pas rreth 2 orë bisedime, mësohet se është kërkuar të vazhdojnë bisedimet për të arritur në miratimin e ndryshimeve të kodit zgjedhor. Sa po skadoi afati 31 majit për reformën zgjedhore pa marrëveshje, ambasadorët janë vënë në lëvizje për të rikthyer palët në tryezën e Këshillit Politik. Shefi i delegacionit Bashkimit Evropian dhe Britanisë së Bashkuar i kërkojnë Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste që të përmbyllin reformën zgjedhore, pasi nuk ka më kohë, ndërkohë që Twitteri i ambasadores amerikane Yuri Kim ishte më i drejtë për drejtë. Ju e caktuat afatin e 31 majit, tani është koha që të ndeloni insistimin në kërkesat pasbatueshme dhe të mos vendosni më kushte të reja, shkruan diplomati amerikane, duke sjellë interpretime të ndryshme nga politika. Pas mesdite në selin e Partisë Demokratike, aleatët u takuan me prezencën ambasadores së SBA-s Yuri Kim, britanikun Duncan Norman dhe ambasadorin e Bashkimit Evropian Luigi Soreka. Burimet kanë bërë të ditur se në tryezë janë diskutuar pikat për të cilat ka patur dakordsi në Këshillin Politik, por edhe ato ku palët kanë dallime të mëdha. Edhe pse bisedimet zgjatën mbi 2 orë, në përfundim diplomatët nuk dhanë koment, me shpresën se palët do të vazhdojnë dialogun. Deri më tani bëhet e ditur se Partia Socialiste është e gatshme për të pranuar identifikimin biometrik në 5400 qendrat e votimit, por nuk jep konsensusin për administratën zgjedhore. Ndërsa partitë politike do të kenë përfaqësues, por jo në rol vendimarrës, por vetëm vëzhgues. Socialistët nuk kanë pranuar që gjykata kushtetuese të jetë institucioni që shqyrton ankimimet e subjekteve zgjedhore. Një tjetër çështje e hedhur në tryezë është edhe kryekomisioneri, për cilin opozita e bashkuar kërkon që të propozohet nga demokratët dhe të votohet në parlament nga mazhoranca me shumicë të cilësuar. Në tryezën e Këshillit Politik janë paraqitur 2 paketa propozimesh për ndryshimin e administratës që do të menaxhojë votimet. Ish kryetari i KQZ-s në një intervistë për Radio Televizionin Ora shpreh se qëllimi është përfshirja e personave që nuk vijnë nga partitë politike. Për Këshillin Politik ka 2 drafte. Është një draft i hartuar nga dhe që ka mbështetjen e mazhorancës, i cili ka si parim të tij ndërtimin e administratës zgjedhore në të gjithë piramidën e saj, pa turmundësi që partitë politike dhe pa u thyrur fare partitë politike për të. Që do të thotë me nënpunës civil dhe me qytetarë të tjerë që mund të duan të marrin përsipër Nga shoqëria civile pra. Qytetar, pasi krijohet një grup i tillë njerëzish të ardhur nga administrata civile të cilët kanë detyrë, janë të detyruar që të futen në procesin e trajnimit për të certifikuar si administrator zgjedhor dhe nëse nuk e pranojnë të detyrën nesër, po që se ju bie me shok që ta marrin, ata humbasin shumë në karrierë. Opozita vetë ka prurë një propozim të saj. Propozimi i opozitës qëndron në atë që
trajton vetëm 2 nivele, komisionin në nivelin zonal, komisionin e qendrat e votimit dhe grupet e numërimit. Propozimi i saj është të ketë administrator zgjedhor. Dhe administratori zgjedhor është nënpunësi që ka detyrën të administrojë gjithë procesin në niveli përkatës. Ashtu sikur se grupet e numërimit, po ata do të jenë administrator të numërimit të votave. Pa ardhur në këtë pozicion nga propozimi që vijnë nga partitë politike, por me zgjedhje të rastit nga qytetarët e trajnuar prej Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Dhe krahas tyre të vendosen pastaja grupi me 6 vëzhguese, i quajmë jo antarë të komisionit, të cilët do të jenë 3 të opozitës, 3 të opozitës dhe 3 të mazhorancës. Në variantën e parë, nuk di variantin përfundimtar, se kam parë secilisht, në variantin e parë të jenë këta të 3, këta të 6, të ardhur aty me propozimet e partive politike, të cilët do të monitorojnë nga fillimi deri në fund punën e administratorit, pra administratori do të jetë në syrën e tyre. Dhe në qoftë se do të jetë nevojshme për të marrë vendime, për një çështje të caktuar që me cilë mund të ndeshet procesi i administrimit, nuk do të jetë administratori ai që do të marrë vendime, po do të marrin vendime këta. Formula parashikon që ky komision të jetë një komision gjysmë autarkik. Domethënë, në krye të tij është një i zgjedhur që është komisioneri i lartë, si më thonë, dhe pastaj ka 2 grupe të tjera. Një komision i cili merret me gjithë problemet e rregullimit për organizimin dhe administrimin e procesit, dhe një grup tjetër pastaj do të merret me trajtimin e apelimeve. Ish deputeti i Partisë Demokratike Nkelejda Libeja nga studio e Ora News ka njoftuar se është mazhoranca ajo që është tërhequr nga ato që më herët kishin rënë dakord si identifikimi biometrik. Ajo që ndodhi dje, pardje, apo dhe ditë më parë, ka qenë një tërheqje, një ndryshim i qëndrimeve të mazhorancës edhe për çështje të cilat kishin rënë dakord kohë më parë, të themi siç ishte edhe çështja e identifikimit biometrik. Domethënë nga momenti që ran dakord për çështje të identifikimit biometrik, sigurisht ishin të prirur për të ceduar edhe nga ca kërkesa të tjera drejt depolitizimit të administrimit zgjedhor. Përderisa e garanton votën, pra ai sa e garanton identifikimi biometrik, sigurisht nuk ka më sens që të kemi edhe komisione të tilla siç i kemi sot. Po ç'ndodh? Nga ana e palës tjetër, kërkon 2 gjëra. Një është tërhequr mbrapsh nga identifikimi biometrik, dhe nga ana tjetër çfarë kërkon sot? Kërkon që të gjithë administratën zgjedhore, nga niveli më i ulët deri tek niveli më i lartë i kërkesës, ti marr vetë. A mund të bëjnë kërkesë, a mund të bëjnë një reformë të njëanshme? Do donte shumë Rama, t'jeni të sigurt. Do donte shumë. Tërheqja nga pozicionet tregon pikërisht këtë lloj synimi. Por siç duket në Europë, nuk e pranon askush që të bëhet një reformë e njëanshme, ta bëj vetëm një rapal, e madje duke përkeqësuar edhe ato pak garanci që kemi deri sot. Nuk gjenë qetësi kadastra e Vlorës, të martën e kaluar është emëruar Viola Hima në krye të këtij institucioni, por emërimi i saj ka zgjatur vetëm 4 ditë për dyshimet, arsyet dhe se kush është emëruar. Kemi në lidhje të drejt për drejt gazetarin Edi Ruçi. Edit, mirëmëngjes, çfarë informacionesh kemi në lidhje me këtë çështje? Mirëmëngjesi, kadastra e qytetit të Vlorës mbetet pika më e nxehtë e qytetit, një prej institucioneve që tashmë ka marrë dhe emërimin si institucioni që ha drejtues. Në datën 29 maj është emëruar në krye të këtij institucioni Viola Himo, e cila ka zëvendësuar drejtorin e mëparshëm Bilbil Alia, i cili ka qëndruar prej 3 muajsh në krye të institucionit. Viola ka emëruar në krye të institucionit të martën, si edhe i e thatë, teksta ka për ditë pas emërimit të saj, ajo ka paraqitur dorëheqjen le të themi për të zëvendësuar nga një tjetër drejtues i kadastrës në Vlorë. Be fjalë për drejtuesin Arben Pikapi, i cili është emëruar ditën e sotme në zyrën e kadastrës Vlorë dhe bëhet i 8 drejtues që emërohet që prej shtatorit të vitit 2019. Prej shtatorit të 2019 janë dorëhequr 7 drejtues, duke përfshirë edhe Viola Himën, e cila është dorëhequr ditën e sotme. Teksta e emërimi i Arben Pikapit i vjen si një reformë për zgjidhjen e konfliktit të pronave në Bagdad. Të gjitha drejtues prej shtatorit të 2019
janë shkarkuar me të njëjtën arsye ose kanë ndërqen për të njëjtën arsye, shkak që për konflikt pronave në Bregdet. Në një prej zonave më turistike të qytetit të Vlorës, një prej zonave më të largëra për një qytet është në Bregdet, e cila deri më tani ka bërë që në kadastrën e Vlorës të ndodhi një furtunë e vërtet në largimet e drejtuesve në periudhë dhe afate kohore shumë pranë njëri tjetrit. Kujtojmë që në muajin shtator pati një furtunë largimish jo vetëm të drejtuesve, por dhe të zëvend drejtuesve, por edhe të punojësve të kadastrës së Vlorës, madje edhe kontrolli i lartë i shtetit erdhi për një inspektim në këtë institucion dhe më pas u emëruan drejtuesat e rinj, por edhe ata në një afat kohor prej 2 javësh sërish u larguan. Kadastri i Vlorës, duke filluar nga muaji shtator, drejtuesi më i gjatë ka qenë Taulana Sinamati me më shumë se 3 muaj në krye të këtij institucioni dhe Viola Imo është një prej drejtuesve të cilat tashmë ka kozgjatjen më të ulët në krye të këtij institucioni. Presim që drejtori i ri emëruar dhe shpresojmë që të zgjidh një herë mirë konfliktin e pronave dhe mos të kemi më emërime të drejtuesve të tillë në krye të kadastrës së Vlorës kaq shpesh siç po ndodhet tani. E qartetit falenderoj për këto detaje që përcollet drejt për së drejti. Mirë, ne do të vjojmë të tjera zhvillime. Këtë vit në Shqipëri pritet prodhohet më shumë kanabis për tregun evropian, pasi policia është e shpërqendruar nga pandemia e COVID-19. Paralajmërimi vjen nga Europoli dhe Qendra Europiane Monitorit të Drogave që në një raport paralajmërojnë se pandemia do të nxjisë europianët drejt përdorimit më të madh të drogave. Agjencia Europiane e Policisë pret që këtë vit kultivimi i kanabisit në Shqipëri të shënojë rritje pasi forcat e policisë janë përqendruara për zbatimin e masave anti-Covid. Raporti me titull Ndikimi i Covid-19 në tregun e drogës së Bashkimit Evropian nënvizon gjithashtu vazhdimin e përdorimit të gjitha rrugëve të trafikut nga Ballkani Perëndimor drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Këtë përfundim 14 ekspertët që kanë hartuar raportin e nxjerrin mbi bazën e sasive të mëdha të kanabisit të sekuestruar deri në maj 2020. Rritjen e prodhimit kanabisit e ka nxitur, thekson raporti, mungesa e këtij produkti në tregun evropian dhe çmimi i lartë në disa shtete. Pandemia e COVID-19 ka ndikuar kryesisht Europën perëndimore. E njëjta prirje konstatohet edhe për heroinën dhe kokainën. Ky është raporti i dytë pas atij të nëntorit 2019 që merr në shqyrtim zhvillimet e tregut evropian të narkotikëve. Efektet ekonomike të krizës pritet t'i bëjnë komunitetet tona më të brishta duke nxitur përdorimin e drogave, paralajmëron Alexis Gosdil, drejtori i Qendrës Europiane për monitorimin e drogave dhe varësisë ndaj drogave. Kufizimet globale në udhëtime dhe masat e tjera për shkak të pandemisë së COVID-19 kanë pasur ndikim të përkohshëm kufizues në tregun europian të drogave, duke ulur sasinë e tyre në qarkullim dhe çmime më të larta për disa lloje narkotikësh. Por situata do të ndryshoj shpejt, thekson raporti. Këto konstatime për rritjen e kultivimit, prodhimit kanabisit në Shqipëri vijnë ndërsa vendi diskuton legalizimin e kanabisit mjekësor. Raporti më parshëm i publikuar nëntorin e kaluar e cilëson Shqipërinë si prodhuesen më të madhe të kanabisit që trafikohet në Bashkimin Evropian, ndërsa parat që gjeneron trafiku transportojnë kesh me makina drejt Shqipërisë dhe investojnë në pasuritë paluajtshme, ndërtim dhe turizëm. Një shtetas shqiptar dhe një grek kanë rënë në prangat e policisë greke pasi tentuan të kalojnë rreth 20 kg marijuan. Automjeti është drejtuar nga shtetasi shqiptar, i cili nuk i është bindur postbllokut të policisë greke dhe pas ndjekjes është ndaluar në Agelo Castro. Automjeti ishte në pronësi të shtetasit grek, i cili u arrestua së bashku me shqiptarin pasi në automjet ju gjetën dhe u sekuestruan 20 pako dhe 20 kg e 500 gram marijuan. Po ashtu policia sekuestroi dhe 3 celular dhe 200 euro. Prokuroria e posaçme antikorrupsion do të funksionojë me 2 seksione të posaçme për hetimin e krimit organizuar dhe korrupsionit. Për krimin e organizuar është caktuar si drejtues prokurori Altin Dumani, i cili do të jetë njëkohësisht edhe zëvendës drejtues i SPAK, ndërsa sektori kundër korrupsionit do drejtohet nga prokurori Edvin Kondili. Kreu i prokurorisë Arben Kraja ka theksuar se riorganizimi bëhet me qëllim rritjen e efikasitetit të SPAK për hetimin e çështjeve.
6 muaj pas nisjes nga funksionimi, Prokuroria e Posaçme Antikorrupsion është riorganizuar në 2 seksione, duke i kushtuar vëmendje hetimit ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit. Pasi mbledhjet të zhvilluar me stafin ditën e hënë me firmë të drejtuesit të Prokurorisë Arben Kraja, është miratuar krijimi i 2 seksioneve. Sektori i krimit të organizuar që do drejtohet nga prokurori Altin Dumani, njëkohësisht dhe zëvendës drejtuesi SPAK, ndërsa sektori kundër korrupsionit do drejtohet nga prokurori Edvin Kondili. Këta 2 emra kanë kandiduar më parë dhe për drejtues të SPAK, duke paraqitur dhe platformat e tyre për mënyrën e funksionimit të institucionit. Në sektorin kundër krimit organizuar janë caktuar dhe prokurorët Vladimir Mara, Behar Dibra, Enet Nakuçi, Doloreza Musabelliu dhe Elita Kaçkini, ndërsa seksioni kundër korrupsionit që do drejtohet nga Kondili janë caktuar prokurorët Klodian Braho, Engeleda Milonaj, Dritan Prençi, Sotir Klapi. SPAK bën me dije se përzgjedhja është bërë nisur nga nevoja për të rritur efektivitetin e punës dhe ushtrimin e ndjekjes penale. Në përzgjedhje janë marrë parasysh rezultatet në punë, aftësitë organizative, vlerësimi i performancës etike dhe profesionale si dhe vjetërsia në punë si prokuror. Gjithashtu nga të gjithë prokurorët u miratua dhe logo e strukturës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Dhe këtu përfundojmë këtë hapësirë të parë informative. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë miru takofshim.